çuna në goca, më shëndetni tek video re, okay? E para punës, shumë faleminderit. Kemi thyr super rekorde. Por më duket se një javë prenku që kam bërë nisi ka vajt direkt 15.000 like. E dija që do e shpërthenit në këtë mënyrë atë prank edhe prandaj sot po vi prap me prankun siç ju premtova. Okay. E para punës duhet ju kujtoj këtë klipin këtu. U, nitat karrige. S'kemi bërë asnjë ndryshim karrige, shpresoj të na sponsorizojë ndaj kush, na japin ndaj. Okej. Okay. Siç e thash aty, shpresoj të më sponsorizojë dikush për karrige dhe ajo ndodhi. Ka zënë grip. White Sharku na ka sponsorizuar dhe na ka sjellë gjithë produktet e tia. Kjo video që po shihni tash është bërë mbasi është bërë pranku i Renisit. Do shihni komplet videon ku kam ndërtu setupin edhe kur vjen Renisi mbas shkollës edhe shef setup. Kjo video ka qenë diku më duket ka qenë Renisi në shkollë, ne kisha pushim atë ditë sepse e nisja shkollën mbas dite, edhe më doli koha rehat fare për të bë gjithë setupin gati, avash avash rehat fare, shkova dhe u qeta, meqense për herë e nisit i kemi bërë jo prenqe të frikshme, jo prenqe të mërzitshme, andaj këne. Let's go. Sot, me qenë se jemi afër festave të fund vitit, vit i ri andaj këne, Renisit i kam bëj super surprise pra me setupin e ri, ku ndërto është dhe një karrige gaming që është apostafat për Renin fix në ngjyrën e tij të preferuar, kështu që shihni videon deri në fund. Faleminderit gjithë dhe herë që na suportoni edhe për datën 31 dhjetor kam menduar që të bëj një setup tour ose room tour, meqense këtë video të prankut nuk do duket i gjithë setupi, do duket vetëm karriget apo ta diun, kam vendosur që të bëj setup tourin për 31 dhjetor, kështu që do isha super i lumtur nëse do bëni 10.000 like, bëni 10.000 like direkt, e di që ju mundeni, doja që ti bëni 10.000 like brenda 2 ditëve, dhe gjithashtu bëni sa më shumë subscribe, shtypini atë butonin e kuq që lexon subscribe që të vëj 80.000 subscribers para se të ikë viti 2021. Do isha shumë i lumtur për të vënë 80.000 subscribers. Nëse je ri, thjesht ju vës butonin subscribe edhe le të vazhdojmë me këtë prankun. Oh. Niko fryma. Ok, kjo është karriga e parë nga hapet kjo. Do ju tregoj njërë gjithë produktet që kanë ardhë, pasaj do hapim karriget edhe do bëjmë gati setupin për Renisin që t'ja bëjmë surprizë. Ok, këtu kemi kufjet, kemi mouse-in sagramor, është mouse gaming, zoti ma. Shri që mousepad i kisha dhe tani do vendosim këtë është super mousepad dhe është dhe me RGB, pra është me drita anash, është me LED, më nona është tëra jo. Keyboardin ose tastirën Spartan Gaming, qa ka nëjë gjë super kjo. është tastirë mekanike, pas ka ndryshim gjyrash. Kemi mikrofonin lale. Kemi edhe power supply në nacu. Përse unë 650 watt-she, 50 plus gold. Nduaj shumë kjo sepse kompjuter jemi thjesht fike sa herë futesha këta live stream, bëri lesht. Edhe këto ishin gjithë produktet prap. U lodha më nona. Ore, a dukem unë aty? Gjitha këto do i hapim, do i tregoj në setup tourin për vitin e ri. Po të bëni mirë. Diçka do bëj diçka speciale. Kështu që bëni sa më shumë like, sa më shumë subscribe, sa më shumë subscribe të vim 80.000, sa më shpejt të mundur. Po zoti më son trembi, okay. E kemi hapë mbrapsht. Pas kemi atë jastekun e vogël të kurrizit. Sa bukur. Dhe jastek tjetër. Jetës aty. Që kam për lëmsh. Kjo vendoset të koka më duket. Kjo të kurrizi. E o lale, për na doli shkuma më dha. Qa bëhet shumë? Të ullo me gisht. Okej, përfunduam. Jo, pas kemi dhanën tjetër. Oh, shit. Auç, dora. Okej, dhe karrigen time e montova, e nxorra jashtë sepse s'kisha vend ku me montu këtë të rinit. Tani le të vazhdojmë me montimin e karrigës së rinit. Ju them diçka tashi, kamerat i kisha lënë aty, ishin bëu video rreth 1 orë derisa erdhi Reni sepse un kisha vajt për të qeth.
motherfucker. Kur i solën këtë? Kur i solën këtë karikin? Tu i gjeta. Jo, plak, i tu bërë i prank, se s'ka mundësi. Jo, i gjeta këtu. I kani, i kani, i kani. I gjeta këtu gjitha, i kam bërë që. Që i ke bo setupit që më nëmë? Je të bo nëj prank, ku është kamera? Je të bo prank? Jo! Që është? Gjeta! Që që kufi, që të thua në nëmë? Këto, që që ka rigjë? Këto janë ka rigjët më të mira të uaj të sharkët, ku i gjeta? Se bra që ka rënë, mi ka marrë, mi ka dhe një shok sa për një ditë, se bëbja i vidje. Edhe dhe i thejmë prap të rë. Dhe i thejmë prap të rë, por që ka rigjë është. Janë tonë atërë, surprizë, po. A e është karigja jote? Vërte? Po, e gjitha jotja. Sa ke qenë ti në shkollë, Ren, i ka mundu të gjitha këto më ka ikë dora për lesh. Shkova dhe u shjeta, by the way. A të pëlqe? Po. Ka super opcionë në, disa orë a tri. Tu? E, po. O, që në dhe? To gjitha të që përshefërëm, janë surpriza që të kam bërë unë, ty për vit 3, me qënë se 100 herë ka kam zirë e nisi tjetën me prenqe e me vërdej lundër. A desha dhe ti karike gaming mër leg game, një ku i kje dhe karike në gaming, ta një luan më mirë fërtë nëjë. Kjo pra ishte edhe prenku, prenk surpriz dhe themi, surpriza që i kam bërë nisit për vit të ri, është setupi super plus që i kam dhëllu dhe një karike gaming, kushe, si që është në gjyra që i përqen. O, na që jam super exot, wow! Oooo... Seriosisht? Po! E që pra që të surprizit bërë nësa erdi nga shkolla? Shpesi të këtë pëlqyë këtë video, bërë një sa më shumë like edhe sa më shumë subscribe edhe shihemi në video në dietër! Po, atë pëlqyë në legend? Që që të stihemi? Po, është mekanikë! Po, po kjo!